Një përfaqësi e banorëve të Porto Romanos u ankuan sot tek institucioni i prefektit, konkretisht tek prefekti Emilian Jani, për shqetësimin që kanë për fabrikën e gazit në zonën e banuar. Ata thonë se janë përcjellë me fjalë të mira nga prefekti, por janë skeptik se halli i tyre do të marrë zgjidhje. Ata ankohen për vitesh, por deri më tani nuk është marrë asnjë mas. Fabrika e mbushjes së bombave të vogla të gazit ushtron për vitesh aktivitetin e saj në një zonë të banuar, duke shtuar frikën tek qytetarët që ruen ndo një tragedie. Ne kemi dalë, erdhëm te prefekti. Kemi qenë para një muaj për fabrikën e bombave të gazit. Po. Ka bërë një shpërthim në qershor. Po. Edhe si përfundim, u drejtuam institucioneve, ju drejtuam institucioneve, bashkisë, prefekturës, bashkia nuk na ktheu përgjigje fare. Çfarë i kërkuat? Prefektura, ne i kërkuam, i tham për shqetësimin që kishim për atë vend aty që është katastrofë, është rruga e ndanë me shkollën, edhe kanë plasur njërë plasi gaz, e shkarkuan 4 tonë gaz. Çfarë kërkuat konkretisht tek prefekti? Tashi, tek prefekti, kërkesa juaj cila ishte? Erne parë ju dham shqetësimin, si përfundim, nga ana e prefekturës kemi marrë një përgjigje që janë marrë masat e bërë një mur rrethur 3 metra. Erdi përgjigja, mbas në një muaj, plasën bomblat, ishin 4 tonë gaz, janë shkarkuar të shkolla të fëmijë. Tani kërkesën që kishim ne tek prefektura, që ku dorëzuam me kërkesën para një muju, na premtoi prefektura që do të bëhet një ballafaqim sot midis përfaqësuesve të kompanisë të gazit dhe neve si banor. Ai ballafaqim nuk u bë sepse nuk e di arsyet sepse janë njoftuar ata, po si janë njoftuar ata nuk e diun, por s'kishte njëri nga kompania. Dhe e vetmja përgjigje që morëm ishte që prefekti si institucion që ndron një lajmtar midis shqetësimeve që kanë banorët e qarkut Durrësit dhe qeverisë qendrore. Banorët e Porto Romano kanë zhvilluar disa herë protesta për problemin që kanë me fabrikën, janë ankuar në institucionet të ndryshme, por vazhdojnë të mos marrin zgjidhje. Fillimisht, fabrika e ka marrë lejen për prodhim të produkteve kozmetike, por më vonë vazhdoi aktivitetin me hidrokarbure, aty mbushen bombla të vogla të gazit dhe më pas dalin në treg. Disa herë ka pasur shpërthime dhe rrjedhje të gazit, por asnjë sankcion nga institucionet kompetente nuk është marrë ndaj kompanisë që vazhdon punën përpos shqetësimit të banorëve.